Tani të gjithë mund të qepin si profesionist të vërtet me makinën Qepese në miniatur. Ajo është portative dhe përshtatet për mrekullinë në dorën tuaj. Thjesht kaloje fjenë në gjilpër me pajisje ndihmuese që vjen e përfshirë dhe jeni gati për të qepur. Magic Stitch funksionon me bateri, ndaj e përdorni kudo dhe kurdo, ose mund të përdorni dhe me adaptorin.